Leo. Përshëndetje. Sa e shitet makinën ti? 3000 euro. Zben ulje fare, e? Jo, çmimi pa diskutueshëm. Po ma le 2000 euro, brazier. I jap dhe i drejt. Jen vete? Un po them 3000 pa diskutueshëm. Ara ule 2000, ti ta marr direkt me lektësata. Maksimumi po e ula 2500. Po ti bëj 1500. Ço ti gjetë? Ore jen vete? Po bëj për vlla. Ti do bëhemi vlesër bash. Ti po ishe beqar, un do të bëj në kushërinën time të ngelur ti. Ore maksimumi 2000, haj. Ah, po çveri 2000, çveri 1000. Ma bëj po bëhen ti tani. Nuk bëhet fjalë fare ore tani, hajde se po mgredhe nervat. Me 1000 ta marr direkt tani un. Ne, ti hap dy Leila. O, po, mirë pra mirë, hajde, meri një mi. Po, e në tjem, meri një shok, ma, adi, sa la e shet, a, ta bev zotin bardh, la, adi, kërpa. Po, urdhëro, do ta marrësh apo jo? Këshu direkte? Po, direkte ani, se sa marrin këshu si puna jote dhe talen. Jo, nuk talen, mund gjagjit, unë kam qëllime serioze. Oh, ta një këshu fëm gjithë. Po, digjo, mere provoje ku të duesh edhe shikoje. Po tani që është e vërteta, unë e kam provuar. Po, e kam provuar. Asaj babi imi ka hypi pari, unë i dyti dhe askush tjetër. Si? Po jenë të rezitim. Po, edhe po se more ti do t'a marri djali im. Ore ti qek e psikopat. Psikopat? Po pse më për 3000, hiç gjë? Hajde tani se do t'a bëj dhe me ullje po e more sot, hajt. Igre familje të gjenerume, igre i shetë gocën për 3000 euro. Unë të marrë shpirtin ty, legend. Unë po flasë për makinën, e kam zirë në shqitje. Unë doja me të kërku dorën e vajzës më me i qinë siklete më. Po këtu në tinder e gjete tje? Igor e tani hajde dhe të arrosh vajzën edhe makinën, hajt. Po që du makinën unë? Unë s'kam patent më.